drejt nga pjesa ku protestuar se po qëndrojnë nga ora 4, kur ishte para parë, ku e seanca rrejnë në Kosovës, jemi këtu para ndërtesës Republikës Kosovës, ku vendit, dhe në të njëtën kohë qytetarët janë duke vazhduar të qëndrojnë këtu për të parë se çfarë po ndodh realisht brenda. Nga informatat që i kemi nga kolegët tanë që janë brenda, fillimisht ishte para parë që seanca të fillojë në orë 8, dhe deputetët e opozitës kishin filluar të hynin në sall, mirë po nga informatat e fundit kemi që seanca si duket do të shtyhet nga për orë 10. Ende nuk është konfirmimi zyrtar, mirë po na informuan që ka gjasa që kjo të ndodhë seanca të shtyhet. Ne jemi drejt për drejt, ju mund të përcjellni në kallëzo live të gjitha informatat, po si që përqenim brapa me numrin e qytetarve, jam pjesëtar kryesisht qytetar të cilët janë duke përkrarë protestën e opozitës, partive opozitare. Për në shumë një shqipanit në brapa me e si qëtar këndur këtu para vëtesës o vendit të Republikës Kosovës. Se vjen të kështë njëna, nga të në vjen me të rëtë tjetër.
njëna se të një që pa të rëpëtë dhe është të frimë të është të majë të sanë. Thank you.
Capaz de ó. Çıdın hale, hale, hale. Çıdın hale. Bir. Hey,
Thank you.
Po shtë ora 20:15 dhe këtu afër konvikteve, afër menzës së studentëve, policia i ka gjetë në rrugë disa goma të cilat janë vendosë edhe janë të lyme me lanë ndjekse. Polis këtu nuk kanë guxuar më na dhonë shpjegime se kush i ka gjujt këto, mirë po na kanë thonë që persona që i kanë vendosë të goma këtu, ju kanë ikë prej durve në këto momente edhe janë të tentu me i zbulu se kush kanë qenë këta. Tash policia janë të e këshyrë venin e ngjarjes, po presim me pa se me marrë dhe një konfirmim zyrtar për anës policisë se që kanë të vërtet janë këto goma në këtë vend. Kam probleme me gazin, po kjo s'do thotë që duhet ta ndalojmë punën. Mendoj që ka dështuar tërësisht kryetari i kuvendit të Kosovës dhe siguria, përgjegjësit e sigurisë, dhe mendoj që ata duhet të japin dorëheqje në mënyrë urgjente. Edhe më keq po vjen që gratë, nëse me u marrë me një politikë demokratike, janë bërë në krye të veprimeve të dhunshme. Stopa, do t'jeni rast të raportonim në kuvend. Nuk besoj që do të vi niveli i parlamentit deri në atë mos që ne të kemi konfrontim fizik. Do t'a kryim detyrën tonë që me cilën na kanë ngarku qytetari Kosovës me votën e tina, dhe jemi të vendosën se të shkojmë deri në fund dhe prej sa do të ketë seancat të rregullta. Kryeministri Mustafa. Çfarë ndodhi? Së di, kryeministri Mustafa ka jetë gazë në qelë. Së di, Adina, ju kam këtu me Matis, ju ka bërë lutje për hir të popullit, kryetari ka të veteni në salën 301 për tumore në praninë edhe të medjave. Ma mire ta me om taku në dërvetje dhe me janëru marveshe, të dhe qaj është, s'ka tjene beshe. Kadri Veseli, si kryo parlamentar, bashkë me presidentën për kundrazi, po i kontribuojnë tensioneve në rritje, edhe po i kontribuojnë fillimit të krizës institucionale duke e provoku situatën përmes thirrjes së seancave plenare. Thank you.
Drejt për drejt, këtu para kuvendit të Republikës së Kosovës, jemi këtu që nga ora 4 e pas ditës duke përcjellur zhvillimet e fundit në kuvendeve e Republikës së Kosovës. E seancën e cila ishte para partë në baj sot, e cila ishte shtyr, pasi që në kuvend ishte hedhur gazi lotësjellës dhe pasi që opozita tha po ashtu sot se nuk do të toleroj të mbajtjen e seancës, derisa nuk të rjeket në shkrimi për marrëveshjen e fundit apo dorëheqja e kryeministrit Isa Mustafa. Në anën tjetër janë duke vazhduar, duke qëndruar një numër i qytetarëve për të parë se a do të vazhdojë seanca, cila është para parë për ora 10 apo jo. Informata që vijnë nga kolegët tonë brenda Kuvendit Republikës Kosovës është që disa deputet janë duke qëndruar në sallë, pjesa tjetër është përndarë në zyret e grupeve parlamentare. Ndërkohë që ju vazhdoni edhe me tutjet të qëndroni në kallëzor, jemi live për zhvillimet e fundit. Kaq ishte sa i përket kësaj radhe, ndërkohë që informatat më të reja do të keni në kallëzor live.